Kryva marrëdhënie me shqiptaren nga Italia, e cila është e martuar. Përshëndetje. Jam një burr I martuar. Dhe pas leximit të shumë historive këtu në kanalin tuaj, vendosa edhe unë që të ndaj një rrëfim timin. Jo për të mburrur, por për t'ju treguar këtyre meshkujve që kanë shpërndar historitë e veta këtu, që historia ime është shumë e nxehtë dhe më e mirë se ato që jeni mësuar që të ndëgjoni. Siç ju thash, unë jam I martuar dhe gruan e kam superfemër. Por problemi është se sa herë që kryej marrëdhënie me gruan, nuk e mundoj shumë. Me dhimbet që t'ja rasi deri në fund, sepse e di që I shkaktoj dhimbje. Me vjen keq kur gruan time e ndëgjoj duke rënkuar nga dhimbjet, sa herë që I futet thellë ky shkopi im I gjatë dhe I madh. Gjëja tjetër që u detyrova që të kryeja marrëdhënie me atë gruan e martuar nga Italia, është shkaku se gruas nuk mund të ja jap në gojë. Dhe mua me pëlqen shumë kjo gjë, që t'ma lepin. Por, ajo me duket që po e poshtëroj me atë veprim. Prandaj, asnjëherë nuk e bëj atë veprim me gruan time. Me duket sikur atë veprim e kryejnë vetëm femrat e rrugëve. Ndërsa me këtë gruan tjetër, që kam lidhje sekrete, ja bëj të gjitha. E punoj si tokën e huaj, pa pik më shire. Aq shumë kryej marrëdhënie me te, sa që një herë me duket që me mbeti në dorë. Thash me vdiq aty në shtrat, sepse ira të fiket, por po ju tregoj tani historinë me këtë gruan e martuar dhe nuk dua që t'ju humbas kohë edhe me shumë duke ju folur për veten. Do ju tregoj edhe se sa të fuqishme e kryej marrëdhënie së bashku në shtrat, dhe do ju tregoj të gjitha. Ajo ishte nga fshati. Burrin e kishte në Itali, dërsa kjo kishte ardhur këtu për pushime. Ajo kishte dy fëmijë, kishte një djalë dhe një vajzë. Atë gruan për herë të parë ma prezantoi një shoku im, pasi që ai e kishte motrën e saj të dashur. Edhe ata kishin lidhje sekrete dhe si duket, këto dy motra ishin familjarisht në atë llojin e tyre, që shkonin edhe me burrat e tjerë, edhe pse ishin të dyja të martuara. Në takimin ton të parë, ne po flisnim. Pasi shoku im dhe motra saj dolën nga dhoma, unë e kapa të përdore dhe I thash, mos më rri as larg, kishim mbetur vetëm ne të dy, dhe doja që ajo gjë të përfundon të aty. Doja që në atë moment të kryej marrëdhënie me te, sepse vazhdimisht gjatë bisedes, me jep të shenja sikur nuk ishte rehat, sikur edhe aja donte që të me hidhej siper apo kush e di se çfarë. Sa herë që fliste e kafshonte buzën e saj, mashkelte syrin dhe me bësjeshte shumë ëmbël, dërsa unë nuk mund t'ja hiqja syt nga gjoksi I saj I madh. Pasi e kapa për dore e ofrova afër vetes. Fillova që t'i bëja komplimente. I thash je shumë e bukur, shumë e nxehtë dhe shumë e dëshirueshme për shtrat. Dërsa jo, vazhdimisht qeshte dhe kënaqej me komplimentet e mija. Fillova që ta puthja në bus, dërsa jo, kishte veshur një pal, streqet e holla dhe I duke I gjithë trupi. Duke e puthur, unë ja qova doren tek zogu I saj, I cili kishte gati 2 muaj që nuk kishte kryer marrëdhënie, sepse ajo ishte këtu në pushime, dërsa burrin e kishte në Itali. Ashtu, siç ishim të veshur, ende pa ja hequr rrobat, fillova që t'ja fërkoja zogun dhe t'ja ledhatoja shumë gjatë. Ajo filloj që të nxehej, edhe ajo e kapi kërshkopin tim, por nga sipër pantalonave. Pastaj, ja mora dorën dhe futa dorën e saj në nbreket e mija. Në fillim unë e kisha të ulur, por kur filloj ky imi që të qohej, e pash në sytë e saj se si po habitej që e kisha ashtë e madhë. Pastaj fillova që ta zhveshja, njëkohësisht edhe e puthja, dhe në të njëjtën kohë, po ja hiqja rrobat një nga një, të gjitha nga dalë.
Në fillim, ja hoqa këmishën e saj, e pastaj, I pash, disa sutjenat e bukura, që mua me kallën të gjithin. E lidhatova me dyja duart e shtrëngova nga mbrapa dhe ja hoqa kapsen e sutjenave. Para me u shfaqen dy gjokshet e bukura, të stërmëdha dhe shumë të buta. Edhe pse I kishte shumë të buta, ata I kishte të ngritura, sikur mos të ishte një femër e martuar, por si të ishte një vajzë e re, e mbante të veten shumë mirë. E futa kokën në mes të gjoksit të saj, vinte një aromë shumë e mrekullueshme dhe shumë e dëshirueshme. Nuk mund të duroja më, por e dija që një herë në fillim me duhet që ta nxeja dhe jo të filloja direkt si kafsh që të kryeja marrëdhënie me te. Doja që në fillim ta lagja, e pastaj ky shkopi im do të rreshqiste edhe më mirë brenda zogut të saj. Gjatë kohës ja hoqa edhe sutjenat, fillova që ta kafshoja nga barku dhe poshkoja poshtë e me poshtë, derisa arrita tek rrypi I pantalonave të saj. Ja zbërtheva rrypin me shumë vrull, e pastaj edhe ja hoqa pantalonat, kur I pash disa brek të kuqe që mua me kallën edhe me shumë se sutjenat. Ishin aq të bukura dhe po ja qitnin bythet e saja shumë të ngritura aq mirë, sa që me vinte keq që t'ja hiqja breket. Doja të gjeja një mënyrë që kur ta afusja kryshkopin tim brenda saj, ti shikoja edhe breket e saj. Filova që t'ja fërkoja për sëri zogun e saj dhe po afusja gishtin tim brenda. Ajo nuk po duron të dot me. Me tha që të lutem mos të bëj marrëdhënie sot sepse ne tani sa po unjohem. Aty e humba të ruan. Nuk doja që ai moment të përfundonte, por si do qoftë, e dija që të paktën në dark do të bëhej imja. E përfunduam aty dhe në dark folëm në telefon, dhe ajo më ftoi që të shkoja tek shtëpia vet. Mendova që kjo vetëm po luan me mua, sepse thash përderisa nuk u dorëzua atë ditë që ishte gati, po tani çfarë jam mbushi mendjen. Por thash më mirë që të shkoj. Shkova të nesërmen, sepse edhe ajo ishte edhe me e lirë. Unë ashtu bëra, e ndigjova dhe sa po hyra brenda, ja qova dorën direkt të këzogu I saj dhe filova që t'ja puthi, sepse e zhvesha direkt sa po hyra. Filova dhe që t'ja lepi në të gjithë trupin. Ajo si e çmendur me uli pantalonat dhe e mori këtë shkopin tim në gojë. Ajo ishte shumë e papar me gojë, kishte një stil shumë të mirë, dhe unë nuk isha mësuar me këtë gjë, pasi që me gruan nuk e praktikoja këtë pozicion asnjëherë. Pas një 10 minutave që ajo po ma merrte, unë nuk durova dot më dhe e kapa në krah dhe e çova tek shtrati. E futa kokën mes shaleve të saja. Fillova që t'ja lepia zogun me gjuhë dhe I fusja dy gishtet e mia në zog njëkohësisht. Lart isha duke ja lepir, dërsa poshtë po ja fusja dy gishtat e mi. Ajo po bërtiste si e çmendur. Pastaj, pasi e nxeha aq shumë, zogu I saj filloi që të lëngonte dhe ishte bërë qull. Pastaj me tha, të lutem a bëj atë punën aq fort, sepse nuk me durohet që të ndjej atë shkopin tënd mes këmbëve të mija. Donte që të ndjente shumë thellë brenda vetes, ishte nxehur aq shumë sa nuk duronte më. Ja futa kërshkopin dhe fillova që t'ja bëja atë punën fort e me fort. Dhe pasi e përfundova, ja hodha të gjithë lëngun brenda zogut të saj. Por kur fillova që t'ja bëja atë punën për herë të dytë, asaj gati po I binte të fiket. Unë ndrova shumë pozicione, por puna është se unë për herë të dytë dua 2 orë që të prishem. Dhe me besoni apo jo, ajo aqë shumë po rënkonte, sa ndëgjohej edhe tek palatet e tjera për balë. Me lutej që të ndaloja, por unë nuk mund të ndaloja pa përfunduar kënaqësinë time. Si që thash, me duhej 2 orë dhe ne ende nuk kishim 1 orë që kishim filluar për të kryer marrëdhënie. I thoja që edhe 1 orë nuk ndaloj, dhe sa po ajo ndëgjonte fjalën time që I thoja që do të ta bëja atë punën edhe 1 orë tjetër, ajo rënkonte edhe më të madhe dhe kishte filluar që t'i hinte friga. Nëse doni të ndëgjoni historinë deri në fund, bëjni videon like, a nëse doni ta përfundoj këtu, atëherë bëjni subscribe.
për të gjithë ata që duan të ndëgjojnë deri në fund se si e bëra gruan e martuar nga Italia që të derdhej si për shkopit tim, bëj një video në like.